Jo, qa bot si kalut, mirë se ardhë një video të re, unë jëmë si sot jemi në Skin Club. Do bojmë disa pajalkisa, se u bo një dit, 2-3 dit që s'kemi bo, edhe do shofëm me bo apë kërna i item. Po, kështu që, mos haroni, like, comment, subscribe këto video të reja. Edhe gjithashtu, dhe më thonë, mos haroni përdojnë kodin tem, si egje, keni ligu në po në description, fitoni 7% zbritje. Më duhet me postu video sa më shumë, po, ta shpë mundu më nejo për njëherë, po, keni pak dorim se do bëhet mirë. Atere, është mi mjau këtë daily cases, po, nuk i kemi kry 24 orë, por me bo, kështu që do himi qëtë battle cases. A, himi qëtë, 107 euro kana, lirë, 27 ronda, let's go, le ta provojme. Gjasë të të tëra 25-4. Shure pas të të gjasht. E hopëm. E hopëm. U, qa që kisë kina të vitu e burë. U, qa të vitu të kina. Ua? Që bo, u crazy mode kanë. Oh my god. Holy shit. Oh my god, guys. Ta bënëm. Okay. Easy.
Hajde, more. Pitum, GG. É, o bom estou indo de paqueta. Para pacto e que esta fica. Haydi. Hop hop. Ok, c'è una... Ok, ci vediamo, ciao ciao.